Si mund të hapet Ballkani kur Serbia mbyllet për Kosovën, nuk na pranon pasaportën, dokumentet e identifikimit, diplomat, certifikatat apo vulat e Kosovës. Ballkanin mund ta kemi të hapur pasi Serbia të hapet me Kosovën. Ballkani i hapur është më shumë si Ballkani i hapur ndaj ndikimeve nga lindja, veçanërisht nga ato ruse.